Do të shohim bashkë në vazhdim UPS-in e përgatitur për këtë emision. Janë kolegët e emisionit e Express, kolegë Ardiana dhe kameramani Besimit që kanë bërë këtë rrugës për Mitrovic, shini se si fladit njerëzit në këto ditë të nxehta të verës, edhe pse në magistrale dhe potencialisht e rrezikshme, këmbë njeriu aty jashtë dhe në ajër.